Mirëmbrëma të nderuar shikues të Klan Kosovës, jeni me lajmet e orës 20, në fillim po ju njoh me titujt kryesor. Kërkimet për gjetjen e trupave të dy policëve të cilët u aksidentuan mbrëmë me veturë në magistralin Kaçanik Hani e Lezit, duke përfunduar në lumin Lepent, po vazhdojnë, dyshimet janë se rrjedha e rëmbryeshme e ujit mund t'i ketë bartë ata për tej kufirit. Në Kosovë do të mbahet një ushtrim i FSK-s me emrin Shqiponia 6, pjesë e cilit do të jenë edhe ushtritë aleate. Ministrisë së FSK-s ju dash të gjejë zgjidhje me të ligji për lejimin e hyrjes së forcave të armatosura të huaja mungon. Pas 5 muaj zgjedhjeve, kryetari i Gjilanit dhe i LDK-s në këtë komunë, Lutfi Aziri, ka arritë marrëveshje me përbashkëqeverisje me AK-n. Ata thonë se këtë e bën për të mirën e qytetarëve. Komuna e Vushtres do të bëhet me park biznese, për këtë drejtuesit komunal janë angazhuar shumë, derisa projekti po mirë pritet edhe nga biznesmen të kësaj ane. Vizitorët që jam synë maleve të fshatit Boletin në Verit Mitrovicës i pret një kuriozitet interesant, në majtë të tyre ndodhet një gurë disa tonësh, që lëviz, por nuk bie. Pa kafe, me kafe. Prince Instant të inspiron. Kërkimet për gjetjen e trupave të dy policëve që u aksidentuan në magistralen Kaçanik Hani e Lezit vazhduan edhe sot gjatë tërë ditës, por pa rezultat, bile kërkimet u zgjeruan edhe në pjesën e Maqedonisë. Është ora 9 e mëngjesit. Pjestarët e FSK-s po nisin kërkimin për dy policët kosovarë që ranë me makinë në lumin Lepens, aty ku e lanë rreth orës 3 të mëngjesit të së dielës, tek vendi aksidentit. Por krejt çfarë po arrin të gjejnë, ata janë mbetit e makines me të cilën u aksidentuan ata. Po dyshohet se rrymat e ujit kanë mundur të bartin trupat ma djelën në Maqedoninë fqinje. Këtë mundësi nuk e përjashtoi as ministri brendshëm Bejtush Gashi, që doli në vendin e ngjarjes në magistralin Prishtin Hani e Lezit. Jemi në kontakt edhe me Maqedoninë, ku janë marrë masa se si pas informacioneve që mora tani, ky lëm ka një rrjedhë jashtëzakonisht shumë shpejt, i cili mund të ndodhë, të mon, hipotetikisht se mund t'i ketë bartë edhe për te kufinit. Pjestarët e FSK-s zhvilluan operacionin e kërkimit vetëm derit në kufit të Kosovës me Maqedoninë. Për të kaluar në shtetin fqinë, duhet të përfundojnë fillimisht disa procedura në mes dy shteteve. Megjithatë, në anën tjetër, kërkimin e vazhduan edhe policët e Kosovës. Ndërkohë që KFOR-i monitoronte situatën nga ajri. Në operacionin e kërkimit, u angazhuan edhe autoritetet e Kaçanikut dhe Hanit të Elezit, pasi që vendi ku aksidentuan policët Malcër Doshi, Ermen Trena, është magistralja që lidh këto dy komuna. Po shpresojmë që një aksion i tillë do të vazhdojë deri në gjetjen e trupave të zyrtarëve policor në komunën e Kaçanikut. E kërkesës së komunave ju përgjigjen shumë banor. Po diku në afër 4 kilometra me siguri. Po do të takojmë diçka. Jo, nuk kemi vrejt asgjë. Edhe stafi Bektelenkës, që janë në ndërtim të autostradës, u angazhuan me mjetet e tyre të punës. Bile diku, këta e devijuan edhe rrjedhën e lumit, pasi këtu në afërsi u dyshua se mund të gjenden policët. E ushtruesi detyrës së drejtorit të policisë Naim Regja, tha se janë në hetim edhe të shkaqeve të aksidentit. Nuk dëshirojnë këtë fazë që të paragjykojmë për çfarë do rrethone shkaku o pasojë. Jemi të fokusuar në detyra konkrete. Pavarësisht dyshimeve, pjestarët e forcave të sigurisë po vazhdojnë të bëjnë kërkime deri në kufi për të disatën herë. Për të kuptuar nëse ka ndonjë tre nga atje, do të lidhemi tani me kolegun ton Vullnet Krasniqi, i cili gjendet në vendin e ngjarjes. Përshëndetje Vullnet, a mund të na thuash se cilat janë treja të fundit dhe a do të vazhdojnë kërkimet edhe gjatë natës? Përshëndetje për ju dhe gjithë shikuesit e Klan Kosovës. Në fakt ajo që dua të konfirmoj që është zhvillimi më i fundit nga vendi i ngjarjes, pra ku në fakt po bëhen prafërsisht 24 orë që nga zhdukja e dy zyrtarëve policorë, Malcër Dashi dhe Ermen Trenës, mund të konfirmoj se pra në ditën e dytë është konfirmuar se janë ndërprerë kërkimet edhe për ditën sot me pra për shkak se ka rënë terrën dhe në këtë mënyrë duket se ky
që procesi kërkimit komplikohet, pra këtë lajme ka konfirmuar më fakt Haki Artica nga njësit e kërkim shpëtimit të forcës së sigurisë Kosovës, i cili ka bërë të ditur se kërkimi pra për dy zyrtarët policorë të zhrukur do të vazhdojnë nesër në orën 9. Ajo pra që ka mund të them është që deri para pak qaste shumë isha edhe tek vendin gjarës pra ku kishtë ndodhur aksidenti dhe aty mund të them që janë të gjitha njësitet policore për edhe FSK-s të cilët kanë bërë një stacion ku janë stacionuar pra për të marrë gjë informacion sa i përket gjithë zhvillimeve në këtë proces. Mund të them se gjithashtu në kërkim shpëtim janë angazhuar edhe fshatar të kësajane pra në të cilët janë banor të fshatrave nga të cilët pra kalon lumi Lepenci në të cilin edhe ka ndodhur incidenti. Para pak qastësh mund të them që ka vizituar vendin ngjarjes edhe kryeministri vendit Ramush Haradinaj i cili ka thënë se do të kërkoj nga homologu i ti pra në shtetin fqin Maqedonis rrjedhe lumit pra e cila kalon në këtë shtet për të angazhuar në procesin e kërkimit pra të zyrtarve të zhdukur. Edhe një informacion tjetër është që në fshatin Blac, diku rreth 3 km nga kufiri Kosovë-Maqedoni, pra është një pjesë në të cilën ka dronje të cilët një farë mënyre pengojnë paka shumë rrjedhën e furishme të lumit dhe edhe aty pra si që bëjnë të ditur burimet e klanë Kosovës, ka një fokusim për të kërkuar nëse mund të gjindet diçka sepse një farë mënyre ajo rrjedh nuk i lejon dëpërtim të madh të ujit dhe kësaj mund të rritën dyshimet për diçka që mund të gjindet pranë atë zonë. Mjelma? Faleminderit Vullnet për gjithë informacionet që solle për shikuesit tonë. Kërkimet për gjetjen e trupave të dy policëve që humbën jetën në këtë aksident filluan mbrëmë natën. Kronika e gazetarit Halil Berisha dhe operatorit Agon Bejtullahu në cilë detaje. Këta zhytës janë pjestar të FSK-s, të cilët në natën e mes të shtunës e të djeles po kërkonin dy policë të Kosovës që ranë me vetur në lumin Lepenc. Shumë njerëz dolën në magistralin Kaçanik Hanje Lezit dhe presnin ndonjë lajm nga këta zhytës për viktimat e aksidentuara. Pikërisht në vendin ku një atrasi e rrugës bllokohet, ka ndodhur edhe aksidenti ku dy pjesëtarë të policisë kanë rënë me vetu pothuaj nga 100 metra poshtë, ndërsa trupat e tyre ende nuk janë gjetur. Gjatë natës ende nuk dihet se si ndodhi dhe kush ishte shkaktari i aksidentit. Nuk kemi ndonjë informacion, domo njësit tonë janë duke bërë ekzaminimet edhe kanë bërë vend qëshimin, për më shumë do të marrim informacion nesër, pasi zbardhën shumica e fakteve tjera, po kjo dyshohet që vetura është rregullisë dhe ka humbë kontrollin, domethënë rregullisë vetë nuk ka pasur ndonjë aksident me dikën tjetër. Në kërkim të Malcërdashit e Armen Trejnës, njëri 23 e tjetri 26 vjeqar, përveç FSK-s, ishin edhe kolegët e tyre e zjarfiksit. Këti operacioni ju bashkuan edhe numëri konsiderueshëm i vullnetarve, por me kalimin e orëve, gjithë çka që ka u gjetë ishte makina e policisë dhe pjesë të trupit. E dikur edhe operacioni u deshte ndaloj, pasi kushtet për kërkim e pamundësuan një gjetë të tillë. Pas 5 orësh kërkime në lumin Lepenc për dy policët e aksidentuar në magistralin Kaçanik Hanje Lezit, tani ato po përfundojnë në orën 3 pas mesnatë. Sipas policisë Kaçanikut, kërkimet do të vazhdojnë prapë në orët e para të mëngjesit të së dielës. Këtu ishin edhe kryetari i Kaçanikut Besim Ilazi dhe ai i Hanit e Lezit Rufki Suma. Ky i fundit ishte edhe pjesë e operacionit kërkimor. Unë personalisht nga ky vend, nga vendi ngjarës deri në vendin shujtura e Kashanit, në tonë personalisht kam qenjë na për ujë, kemi kërku ma tepër se 2-3 orë, po nuk është pas gjo. Suma bën kërkes edhe për banorët e fshatrave me shumicë shqiptare në Maqedoni, që të dalin e të kërkojnë për trupat e dy policëve.
Prezidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka thënë se bashkëndjen me anëtarë të familjeve të dy policëve që u aksidentuan mbrëm, trupat e cilëve ende nuk janë gjetur. Në këto momente të vështira të pritjes, shpresës dhe dhimbjes, bashkëndjen me anëtarët e familjes së dy policëve që ende rezultojnë të humbur në lumin Lepenc pas një aksidenti në magistralin Kaçanik Hani Elizit, ka shkruar Thaçi në Facebook. Me këtë rast i parë i vendit ka përgëzuar njësitet e FSK-s, policisë së Kosovës, zjarr fiksit dhe qytetarët e shumtë, të cilët janë duke i kërkuar që nga orët e para të zhdukjes. Edhe kryeministri Ramush Haradinaj ka shpreh shqetësimin e tij lidhur me aksidentin për zhdukjen e dy policëve gjatë natës së mbrëmshme. Është shumë pikëllues lajmi për zhdukjen e dy policëve të Kosovës në lumin Lepenc, ndaj shqetësimin me familjar dhe miq në këtë fazë shumë të vështirë të shpresës dhe frikës për fatin e policëve tan, ka shkruar Haradinaj. Tutje kryeministri ka thënë se ngjarjet si kjo na bëjnë të mos harojmë kurse policia e Kosovës është ajo që më shumë mund dhe shpesh me sakrificë kujdeset që ne jetojmë në ambient të sigurt. Me këtë rast, edhe Haradinaj ka falendëruar të gjitha njësitë relevante, policinë e Kosovës, FSK-n, zjarr fiksit dhe të gjithë përfshirët në kërkim të dy policëve. E kryetari i Kuvendit Kosovës Kadri Veseli ka thënë se aksidentimi i dy policëve tanë afërsi të lumit Lepenc është një lajm i dhimbshëm që i ka pikëlluar të gjithë. Lajmi për familjet e tyre në këto çaste tetë rënda të pritjes në ankth. Jemi në ankth edhe ne, ka thënë Veseli. Keqardhje për rastin e aksidentit të zhdukjes së dy policëve në rrugën Hani Elizit Kaçanik ka shprehë Lidhja Demokratike e Kosovës. Në këto momente të vështira të pritjes nga familjet e dy policëve, të gjithë lutemi dhe bashkëndjejmë dhimbjen me ta, thuhet në një komunikat për media. Edhe Veseli dhe LDK kanë falendëruar dhe mbështetjen dhe punën e ekipeve të shpëtimit nga FSK, Policia e Kosovës, zjarr fiksi se dhe të gjithë ata që prej mbrëm janë në kërkim të dy policëve. E për të folë për këtë çështje, do të lidhemi tani me telefon me zëvendës ministrin e brendshëm të Maqedonisë, Agim Nuhiu. Përshëndetje zoti Nuhiu. Kërkimet për trupat e dy policëve pati edhe në pjesë të Maqedonisë. Zyrtar kosovar thanë se janë në kontakt të vazhdueshëm me autoritetet në Shkup për këtë çështje. A ka ndonjë të re nga ana juaj dhe cila është ndihma të cilën mund ta jap shteti Maqedon për këtë rast? Policia kufitare e Maqedonisë i është përgjigjur thirrjes së policisë së Kosovës për të kryer në patrullimin e përbashkët me policinë e Kosovës në territorin e Maqedonisë, përkatësisht për të monitoruar përgjatë lumit në fjalë. Në territorin e Maqedonisë përgjatë lumit është parë një barikat nga një pemë rrezuar brenda në lum, dhe kjo barikat tani për tani vlerësohet si një vend ku eventualisht mund të ndodhen trupat e kolegëve tanë kosovarë, në qovë se të njëtet do të kishin kaluar në teritorin e Maqedonisë. Ishte kërkesë e koordinatorit të kërkimeve nga Kosova, që të angazhohen edhe forcat speciale për detyrat posaçme të Maqedonisë. Ne jemi të gatshëm që të realizojmë këtë kërkesë, dhe për shkak se kushtet e natës nuk mundësojnë që të kemi një veprimtari të suksesshme, herët në mëngjes do të kyçen edhe forcat e njësive speciale të Republikës së Maqedonisë për të shtrirë kërkimet në vendin ku gjendet pema e rrezuar. Ju falenderojmë zotrin Nuhiu për bisedën. Në fund të javës së ardhshme në Kosovë do të hyjnë pjesëtarë të ushtrive të huaja për të marrë pjesë në ushtrimin Shqiponia 6. Numri i tyre do të ishte më i madh, sikur në Kosovë kjo çështje të ishte e rregulluar me ligj. Me 4 maj pritet të filloj ushtrimi fushor shumë këmbësh Shqiponia 6. Në të FSK-s pritet i bashkohen edhe armatat e shteteve partnere të Kosovës përfshi SBA-n. Ardhja e tyre në një farforme përbën problem. Kosova nuk ka regulativ ligjore për lejimin e hyrjes e forcave të huaja të armatosura në teritorin e saj për jashtëokforin. Për Shqiponjen 6, gjithçka është aranzhuar me memorandume të mirëkuptimit, në të cilën janë precizuar edhe çështjet procedurale dhe teknike të pjesëmarrjes së partnerëve tanë në këtë ushtrim. Me këto memorandume është rregulluar edhe çështja e juridiksionit nëse ndodh ndonjë incident. Çështjet e veprimit të juridiksionit janë rregulluar ku trajtohen edhe rastet në të cilat eventualisht mund të
të ndodhë që shpesojmë që të mos ketë asnjë implikim. Kjo ministri ka iniciuar një koncept dokument për hartimin e ligjit që do të rregullonte statusin e forcave të huaja të armatosura në territorin e Kosovës. Pa të, FSK ka të lashe të organizoj stërvitje ushtarake për avancimin e profesionalizmit të saj, pasi shtetet e huaja hezitojnë të marrin pjesë në një vend pa siguri juridike. Si se dha palë dënë të ketë një siguri juridike, ligjore për pjesëtarë të uniformuar saj në teritorin e Republikës Kosovës. Pikërisht për gjitha çështjet, qoftë lehtësirave të kalimit doganor, qoftë të pajisjeve, qoftë të veprimit juridiksionit. Në nivel ndërkombëtar, këto çështje janë rregulluar me marrëveshje që njihen si SOFA. Të tilla Kosova ka vetëm me Shqipërinë e Amerikën, ndërsa që nuk është antare partneritetit për paqe. Opsioni i miratimit të ligjit është bërë për të shmangur marrëveshjet ndërkombëtare, të cilat duhet të ratifikohen në kuvend me 2/3 e votave. Një rekomandim i tillë ka dalë edhe nga rishikimi strategjik i sektorit të sigurisë. Një oficer i huaj i ndërmjetoi në lirimin e 100 të burgosurve shqiptar nga burgjet e Serbisë me një herë pas luftës, por si ndodhi kjo, do ta kuptojmë nga rrëfimi i Anton Qunit. Kjo fotografi ka një kuptim të veçantë për Anton Qunin, ish luftetari i betejës më të lavdishme të UÇK-s, asaj të koshare se ndërlidh këtë pamje me një histori të luftës së Kosovës. Ky tregon se si mori një propozim nga një ushtarak i KFOR-it për këmbimin e trupave të ushtarëve të vrarë serb me kosovarët të burgosur në Serbi. Emri i tij është Ari Shut, ai kishte ardhur me gjithë autorizimet nga komanda e KFOR-it, duke u bazuar në kërkesën e ushtrisë jugoslave që vetaj të angazhohej në gjetjen e ushtarëve të ushtrisë jugoslave të gjallë apo të vdekur, dhe të ndërmjetësoj apo të ndihmoj në riabësimin e tyre. E për këtë veprim të ushtarakut amerikan që ishte pjesë e forcave të paqëruajtëse të NATO-s në Kosovë, Quni ka fjalë të mëdha. Më kujtojnë emocionet e tij, fisnikëria e tij, gatishmëria e tij që sa më shumë ta shuaj vendjen e familjarëve të cilët i kishin humbur ditë vetë në betejat e ndryshme. Gjatë kontrollimit të zonës ku zhvillua betejë e Koshares dhe ku varrosën ushtarët e vrarë serb, erdhën edhe shumë ndërkombëtar, por Hysen Berisha thotë se pati edhe ushtarak të shtetit kundër të cilit luftoi. Mbaj mend se në një vend kanë qenë dy kufoma bashk. Dhe unë si gjema, se kishu orientimi tash. Pak vështirësi me gjetë. Ai shkoi drejt te kufoma, më mundoni për shtypje. Si shkoi drejt te kufoma. Me atë mua më dha me kuptu se ky do të jetë çasaj vije fundi diku. Pavarësisht kësaj, ajo që u premtua edhe u realizua, qindra të burgosur nga Kosova u liruan në kthyer në atë dhe. Kanë qenë befasur kur kanë dëgju se po shkëmbien me kufomat e të vrarve në Koshare, dhe tashti ishte ai pompoziteti që kishim na fama emri njoja pas luftës e madhe dhe më kanë gjetë në format ndryshme, kanë ardhë, më kanë falendëru. Rrëth kësaj ngjarje nuk ishte ditur shumë deri më tash, me që si pas Qunit nuk e kishin të lejuar të flasin publikisht. Por tani pas gjithë këtyre viteve, ai që ishte ndërkomandant të qollë hoqën betejën në Koshare se tregoi këtë rrëfim në përvjetorin e kësaj ngjarje përmes një postimi në Facebook. Në të, ai përmend edhe shifra ku shkroi se për 10 trupa të ushtarëve të Serbisë, kjo e fundit liroi 100 të burgosur shqiptar që po mbaheshin ende në burgjet serbe. Një marrëveshje u arrit edhe në Gjilan, pas 5 muajsh atje u arrit koalicion për qeverisjen e kësaj komune. U dashën 5 muaj që tri parti politike të arrin marveshje për të qeverisur komunën e Gjilanit. Këtë ujdi, kryetari kësaj komune Lutfi Aziri e arriti me AK-n, AK-rën dhe përfarsuesit e pakicave. Me gjitha të kjo vonis për LDK-n e Gjilanit është normale. Formimi komisionit, una e komisionit disa muaj, mandej dëgjimi publik, ato kretë kanë marko, dhere në fond ka orë miratimi statutit në kuvend, e kemi bon statutin, e kemi bon drejtorit, kemi ditë se çka kena me ndodhë me partner, shtu që kretë është bo kjo në kohë normale. Me marveshjen për bashkë qeverisje për Gjilanin 2021+, dy drejtori do t'i takoj në AK-s, derisa në kryetari komunës e Gjilanit do t'i takoj grupit e LDK-s, ndërka që ende nuk dihet se si do të ndahen dikasteret e tjera. Në mbledhjen e SH-në pritet të bëhen publike edhe ndarja e drejtorive dhe udhëheqësit e tyre.
Si pas Recep Kadriut nga AK-ja, kjo marveshje u arrit duke pas parasysh bashkëpunimin e mirë që kanë pasur në të kaluarën dhe për shërbimin e qytetarëve. Projektet e mëlloja, investimet e mëlloja, zgjerimi i rrugëve, fillimi i autostradës, rrugët lokale, rrugët në qytet, të gjitha këto janë të në prioritetet e kësaj qeverisi. Derisa në opozita një kam betur Partia Demokratike e Kosovës dhe Vetëvendosje. Nevzati Sufi, shefi asambleisteve të vetëvendosjes në kuvendin komunal, mendon se gjithë kjo vonesë u shkaktua për shkak të mos marveshjeve rreth emërimit të drejtarëve. Por për qytetarët rëndësi ka të punohet më shumë. Më rëndësi është puna, se kush bëhet bashkë nuk çmpeshte në absolut, sidomos të qytetarët. Derisa Adheriza Avdyli, shefi grupit të këshiltarëve të PDK-s, ka bërë me dije se kanë bërë trysnite kryetari Lutfi Haziri për emërimin e drejtarëve. Si pas ti, edhe pse kam betur në opozit, do të vazhdojnë të punojnë për të mirën e qytetarëve. Do të shkojmë tani në Shqipëri, atje Partia Demokratike mbajti kuvendin kombëtar, detajt në isil kronika e përgatitur nga kolegët nga ABC News. Lulzim Basha foli mbi 70 minuta përballë një pjesë të antarësisë së Kuvendit Kombëtar Demokratik, të cilëve u prezantoi platformën që sipas tij do të sjellë ndryshimin dhe finalizoi betejën ndaj kundërshtarit politik. Nevoja për ndryshim është urgjente. Ndryshimi duhet fillojë tani. Partia Demokratike nuk ja doli në tre zgjedhjet e fundit të kryesonte garën. Raundi i fundit elektoral për Lulzim Bashën pas marrëveshjes së 18 majit erdhi edhe si produkti i imponimit të variablave të jashtëm. Në ndryshninë e madhe ndërkombëtare, ndërkohë që narkoshteti e kishte bërë punën e tij, bashkë me aleatët ne u detyruam të pranojmë propozimin e fundit të aleatit ton strategjik Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Një tërheqje e përkohshme theksoi Basha për të përgatitur fundin pas një mëdyshje të asaj që quan trupin kombëtar të kthimit të Krimit dhe politikës në një nën qeverinë socialiste. E simboli më i turpshëm i kësaj qeverie është Edi Rama. Statuti mundëson strukturën, ndryshimi, modernizimin e partisë, e vetmja për Lulzim Bashën që mbron interesin qytetar. Le t'i japim sot me statutin ton të ri, ankthin më të madh të jetës së tij dhe të asaj që e pret pas këtij kuvendi kombëtar. Bindjen se ditët më të mira Partia Demokratike i ka përpara e artikuloi teksa ftoi këdo të kontribuojnë në të dhe të bëhen ndryshimi që vetë duan. E një investim po pritet nisë në komunën e Vushtrris, 14 hektar tokë në lumë të madh do të shfrytëzohen për ndërtimin e parkut të biznesit. Kështu Djerin nuk do të qëndrojë edhe gjatë. Kjo pasi në këtë sipërfaqe prej 14 hektarësh në fshatin Lumi i Madh i Vushtrris, së shpejti do të ndërtohet parku i biznesit. Këtë lajmë institucionet komunale e morën nga Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, e cila tashmë ka dhënë dritën e gjelbër për këtë projekt. Këtu parashihet të stacionohen me 10 biznese. Derisa kryetari i Vushtrris Gjafer Tahiri thotë se hapja e një parku të biznesi në këtë komunë ishte e domosdoshme. Është projekti më i madh ekonomik në 20 vitet e fundit në komunën e Vushtrris dhe do të hap perspektivën për zhvillim ekonomik dhe për krijim të vendeve të reja të punës. Se ai do të ofrojë mundësi më të mëdha në të bërit biznes, e thonë edhe në fabrikën e përpunimit të patatas, që është ndër bizneset më të mëdha të kësaj ane. Benefitet më të mëdha janë se në park biznesi do të ofrohet infrastruktura dhe bizneset do të kanë më lehtë një çasje se investimet do të jenë dukshëm më të vogla. Por si pas Alimit, duhet që ky projekt të finalizohet sa më parë. Kjo nisb duhet të realizohet sa më shpejt që është e mundur, të fillohet në konkretizimin e ideve dhe të planit se si është para pa. E angazhim në këtë drejtim po premton kryetari Tahiri, derisa tregon se mbështetje me 1.2 milion euro kanë edhe nga qeveria. Ne do të krijojmë infrastrukturën e përshtatshme, moderne për bizneset, për të vendosur në këtë part biznesit. Do të jetë sigurisht i rrethuar, do të ketë edhe siguri, do të ketë edhe çasje të veçantë në linjë të veçantë të energjisë elektrike për të mos pasur problem. Në këtë zonë parashihet të ofrohet hapësire konsiderueshme për përpunuesit e drurit, që nuk janë të pakët në këtë anë, si dhe një zonë për investitor nga diaspora.
Edhe një problem që kishin pensionistët e Zvicrës pritet të zgjidhet shpejt. Ministri i Punës dhe Mirëqenies Sociale Skënder Reçica deklaroi se në muajin e ardhshëm do të nënshkruhet marrëveshje me shtetin helvetik. Shumë shatart e tyre që diku jetuan e punuan në shtetin zviceran që 8 vite nuk i gëzuan pensionet e tyre, por këti problemi duket se po i vije fundi. Kështu të pakten, po thot Ministri Kosovari Punës dhe Mirëqenje Sociale, Skënder Reçica. Dhe tani me kemi marë një konfirmim zyrtar në parim për një datë në fillim të qeshorit për në shkrimin e kësaj marrëveshjes dhe jemi duke zhvilluar përgatitjet për konfirmimin e sakt të kësaj date. Reçica pranon se për zgjidhjen e këtij problemi u desh kohë, por shton se fajin për këtë nuk e ka as pala kosovare e as ajo zvicerane. Kontinuitet kam qenë në kontakt me autoritetet zvicerane dhe nuk është një çështje që nuk është varë nga ne, as nga ndikimi, as nga presioni jon, por kanë çështje e agjendës së personit përgjegjës i cili është i thirrur për të nënshkruar këtë marrëveshje. Qeveria zvicrane, qysh në prill të vitit 2010, 2 vjet pas shpalljes së pavarësisë, pati ndërprerje marrëveshjen për sigurimet sociale me Kosovën, e cila deri atëherë funksiononte në bazë të ujdisë që ky shtet kishte me Federatën Jugosllave. Ky vendim la pa pension shumë kosovarë që për vite me radhë punuan në Zvicër, por që kishin zgjedhur që pleqërinë ta kalojnë në Kosovë. Do të flasim vazhdim për hallin e dy jetimëve, njëri 9 e tjetri 14 vjeç nga Podujeva. Atyre u ndërtua shtëpia me donacione, por në tokën e një serbi. E ky i fundit tani ka ardhë dhe po kërkon t'ia lirojnë pronën. Dy vite më parë munduan se e hoqën gajlen e banimit. Por kjo shtëpi e ndërtuar në Podujev për dy jetimet Agnesën 14 vjeqe dhe Agonin 9 vjeqe rrezikon të shembet nga pronari i tokës. Ky i fundit u paraqit muaj më parë nga Serbia. Kështu po del se edhe qëndrimi në shtëpinë e vjetër, por edhe ndërtimi i të res u bë pa leje në ti. A i së ordhë kërpe, atje e së ordhë, ta shë ordhë dhe përthë tja pagune e dil një për këtyhet, vje ja vërdhe i shpinë, me të këthyrit, me bagerë. E vendimin për ndërtim në këtë tokë kishte marrë halla e jetimeve Naime Shala, e cila me burrin e saj si kujdesar legal të fëmijëve kishin siguruar ndihmën e donatorëve dhe më pas kishin kaluar edhe vetë në shtëpinë e re nga strehimi në kontener në lagjën e Kuvajtit. Tani pronari i tokës po kërkon 25.000 euro për truallin e tij, e afat për ta liruar pronën këta ka deri me 1 maj. Por në fakt, dy jetimet gëzojnë një copë tokë në vendlinjën e babaj në Konushevës të Podujevës, ku babaj sa ishte gjallë kishte nisur ndërtimin në një shtëpije, por që atë botë u ndërprej në pamundësi të financimit. Mirë po kur paratë u siguruan, hala me jetimet zgjodhi që shtëpia e re të ndërtohet në Podujevë, këtu në tokën e serbit. Që 18 vite që të ka nejtë, e fëmija nuk dashtën kërkon me shkue, koshën edhe bëmë, të ne jam namaruen. Edhe donatorët shprehen dëshirën të ndërtonin shtëpinë në Konushevc ose në lagjën e Kuvajtit, por hasen në kundërshtimin e kujdestareve të fëmijeve. Babai, kujdestar Abedini dhe dajtë e fëmijeve kishin marrë barën mbi veten e se kthehet pronari i tokës. Kjo kohën të lagja Kuvajtit e ka atje e kinis një shpi që kjo Abedini pa. Me Naimin. A ke traguaj? Pa. Shku me dhe atje. Tham prapë që tu, për ja ndërtojme aty, në dhe aty nuk asë. Thet ne, thet që tu. Por tash kur pronari u lajmrua, ata nuk e kanë shumë në kërkuar. Klan Kosova ka kontaktuar edhe me dajën e fëmijeve dhe ai përmes telefonit tha se deri me tani kanë bledhur vetëm 5.000 euro. Klan Kosova nuk ka mundur të kontaktoj me pronari në tokës për ta konfirmuar gjithë këtë situatë. Ndërko, zyrtarët komunali thanë televizionit se nuk marin përgjithësi lidhur me rastin pasi ndërtimi i shtëpis është bërë pa dijenin e tyre. Shqipoli Mitrovicës sot për një kohë ka qenë mbuluar me tym, kjo pasi aty është djeg një depo me materialet plastikës nga cilat prodhohet dyrt dhe dritaret. Si pas dëshmitarve që kanë dërguar edhe pamje nga atje, nuk ka asnjë person të lënduar, ndërsa shkaqet e zjarit nuk dihen. Zyrtar për informim të policisë në Mitrovicë nuk ju kanë përgjigj thirrjeve të televizionit për të dhënë më shumë detaje rreth këtij incidenti.
Një burr i moshës 60 vjeçare ka ndruar jetë pasi është vetë aksidentuar me traktor. Aksidenti ka ndodhur rreth mesditës në bjeshkë të Istogut, të njohura si Livadet e Istogut. Driton rrugova, zëdhënësi i policisë 5 ka konfirmuar vdekjen e të moshuarit dhe lëndimin e një personi tjetër që ka qenë duke udhëtuar bashkë me viktimën. Sipas tim, mjeku kujdestar ka konfirmuar vdekjen e viktimës në vendin e ngjarjes, ndërkohë që trupi i pajetit ndjerit ju është liruar familjarëve për ceremoninë e varrimit. Këtë edicion lajmesh po e mbyllim me një kronik interesante, është një gurë në maje mali i cili lëviz, por nuk bie. Rruga së të qënë në kodrat e fshatit boletin në fillimisht duket e letë, por tereni malor është saj bukur as edhe i vështirë. Për të shkuar në kryet të këtyre maleve është një aventur jo e letë, por në majet të tyre vizitorët i pret një fenomen gogja interesant. Aty ndodhet një gur disa tonësh të cilin mund ta lëviz edhe një person i vetëm, por që për ta rrezikuar nga vendi ku rri, sipas banorëve të kësaj ane nuk mjafton as forca disa burrave bashk. Ty na voz disa vetë këtë fshatit, kena provu me shtymer zunë, kur zuve që ka lëviz, ka 5 cm dhe 10 cm më shumë ti. Çdo dile këto kalojnë vikend, dhe ne ecim pak. Më të mushuari thonë se ky gur në po të njëjtën gjendje ndodhet aty që shumë vjet. Po kjo pikova ashtu. Edhe plesh në kam të regu që këtë guri lëkunde. Edhe kena orë shpesh vina këtu, shumë pavja shumë e mirë, këtë kune të pekosh. Bile si pas plaku Gjavit Peci, këtë kuriozitet në fshatin e lindjes së erojt kombëtari sa Buletini është fshehur nga pushtuesit e dikurshëm. Për gjërat e mira komunizmi që e në kontë mira për Kosovë, s'ka ndash mi zbuluar, që këtu ka pas pun përshkërësore, që shumë dhe në interesant është. Saktësisht, ky gur gjendet në mes të fshatit Zhirovic, Vidushe, Buletin, derisa shkuarja deri aty mund të bëhet vetëm duke ecur. Në fund i kujtojmë dy ngatitujt kryesor. Kërkimet për gjetjen e trupave të dy policëve të cilët u aksidentuan brëm me veturë në magistralin Kaçanik Hani Elizit duke përfunduar në lumin Lepenc po vazhdojnë. Dyshimet janë zgjedhur e rrëmbyeshme, ujit mund t'i ketë bartë ata për te i kufirit. Vizitorët që jam syën malit vetë fshatit Buletin në veri të Mitrovicës i pret një kuriozitet interesant. Në majit të tyre ndodhet një gur disa tonësh që lëviz, por nuk bie. Të nderuar shikues, se këto ishin materialet e përgatitura për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen. Natën e mirë.